humbje, por këto tregus... Ministrat e kabinetit Meta, Muçi, Fino, Angjeli e Legisi kanë konsideruar spekulime politike dhe shifra të pasakta, rezultatet e kontrollit të lartë të shtetit të paraqitura në parlament nga Kryetari Kërçuku. Sipas kryekontrollorit Mustafa Kërçuku, janë 13 miliard lekë humbje në buxhetin e shtetit. Kjo shifër, sipas tij, ka rezultuar jo vetëm për kontrollet për vitin 2000, por edhe nga humbjet e 3 viteve të kaluara në buxhetin e shtetit. Në vitin 2000, nga ky raport janë konstatuar 1.47 miliard, domethënë 1 milion e gjys, 1 miliard e gjys lekë. Domethënë ka një ulje të theksuar. Në emër të kabinetit Meta, Ministri I Shtetit Ndre Legisi tha se raporti kontrollit të lartë të shtetit ka pasaktësi dhe gabime, por në rast se shkeljet provohen, atëherë ky institucion duhet i drejtohet prokurorisë. Në pasqyrën përmbledhëse numër 3 dhe numër 4 të raportit, paraqitet evidenca e plotë e shpenzimeve, dhe në kolonën 7 të saj jepet totali I dëmit financiar që është afërsisht 7.9 miliard dollar, miliard lekë. Ndërsa në kolonën numër 8 jepet se kjo shumë I përket vetëm 261 milion lek vitit që raportohet. Në pasqyrën numër 4, në kolonën numër 9 të saj, jepet totali I dëmit financiar prej 1.4 miliard lek. Ndërsa në kolonën numër 10 jepet se sa kjo shumë I përket vitit raportues dhe shumë është 597 milion lek. Për të vërtetuar se sa I përket përgjësi kësaj qeverie. Në këtë material, po citoj fjalë për fjalë, një paragraf të këtij raporti, që nuk është votuar në gazetat e sotme, të cilat shqetësoheshin për shqetësimet dhe për shpenzimet që kishte bërë qeveria Meta gjatë kësaj periudhe. Në faqen 32 të raportit, e përmendi pak edhe Zoti Lesi, thuhet, në KLSH-së, me një vendim të drejtorit të përgjithshëm dhe në kundërshtim me ligjin e prokurimeve për riparimin e gjithë transformatorëve të fuqisë lartë, është përdorur firma e tendrit të drejtë për është forma e tendrit të drejtë për drejtë me firmën 2K Group, që ka vlerën 300 milion lekë treja. Duke lidhur këtë formë prokurimi me urdhrin e brendshëm të ish drejtorit Angjeli Çuçi, I cili ishte njëkohësisht dhe antar I Këshillit Mbikëqyrës të firmës 2K Group, nxjerrim konkluzionin, thot raporti, se privatizimi I ndërmarjes remontit elektrik Elbasan në vitin 1995 I ka kushtuar shumë shtrejt keshit. Këte po citoj e thot raport. Dhe kjo gjë që është bërë në vitin 1995, ne e paguajmë sot. Ministri që rezultojnë me më shumë shkelje në raportin e kontrollit të shtetit janë Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Ekonomisë dhe Privatizimit, Ministria e Rendit Publik, Ministria e Mbrojtjes e ministrit të tjera. Me gjithë akuzat dhe zhurmën jo të pakët që ka patur për shpërdorime, Ministria e Kulturës gjatë kohës e Edi Ramës dhe ajo e Arsimit kanë dalë të virgjëra nga kontrolli I imët I Kërçukut.